Shfrytëzimi i pakriteri lumit mat për inerte kanë vënë në lëvizje autoritetet ligjzbatuese, inspektoriati i mbrojtjes së territorit, drejtoria rajonale Lezhë, mbështetur edhe nga policia prej dy javësh, ka nisur monitorimin e shtratit të lumit gjatë orëve të natës, kohë e cila shfrytëzohet më së shumti për marrjen e inerteve nga subjekt apo individ të ndryshëm. Gjatë kontrolleve të ushtruara, janë kapur në flagrans ekskavator dhe kamiona, të cilat merrnin materiale inerte për gjatë shtratit të lumit mat në mënyrë të paligjshme dhe pa lejen e lëshuar nga organet kompetente. IKMT ka ndërmarr dy masa administrative për dy subjekte në bazë të kompetencave ligjore, ndërsa drejtori i këtij institucioni, Flori Gjini, bën me dije se monitorimi do jetë i vazhdueshëm dhe nuk do të ketë tolerime ndaj shkelzve të ligjit. Shfrytëzimi pa kriteri lumit mat për inerte nga kompani të ndryshme është kthyer në një problem mjaft shqetësues gjatë viteve të fundit. Nga marrja e inerteve, lumi ka ndryshuar rrjell në disa pika, duke gërryer qindra hektar tokë bujqësore, si dhe ka shkaktuar dëmtime në dy ura, përfshirë dhe urën monument kulturet e zogut, e cila ka rënë në disa metra dhe rrezikon seriozisht shëmbjen totale.